Pugradeci vijon të mbetet një nga destinacionet e preferuara në këtë fillim pranvere. Qyteti liqenor kryesisht gjatë fundjavave tresh vizitor të shumë të vendas dhe të huaj, të cilës shiojnë natyrën dhe ajrin e pastër, teksa njihen edhe me kulinarinë karakteristike të zonës. Turistë të cilët edhe këtë javë nuk kanë munguar. Ne jetojmë në Tiranë. Pugradeci është një vend i mrekullueshëm. Pugradeci ka klimën të mrekullueshme. Ka ushqimin shumë të pastër dhe bio. Ka ujin e pastër, ka qetësi shpirtërore, që kur zbret nga qafthana, hapet një horizont tjetër për ne që vim këtej, që jetojmë në gjitha të zhurmën në Tiranë. Eduard Likollari, një prej operatorve turistik në këtë zonë, u shpreh shumë optimist për sezonin veror, pasi edhe prenotimet për eventet kishin filluar. Pasaj këtë kësaj fundjave, ose edhe pak më gjarë kësaj periude, mund të themi që ka pas një rritje gjatë kohësishme, ndoshta edhe për shkak se kushtet klimatike kanë qenë shumë të mira dhe ka pas shumë prurje. Ndërkaq duke përfituar edhe nga ditët e ngrohta pranverore, banorët e Pugradecit kanë nisur edhe plazhin. E kemi filluar ka shprejt për arsye se është e këndshme. Këtu djeli, po qliroj djeli këtu është parajs. Rezet e djelit janë tamam tani për plash. Jo vetëm qyteti Pugradecit, por edhe fshatrat turistik të Tushemishtit dhe Linit kanë të requr një numur të konsiderueshëm turistësh për gjatë kësaj fundjave.